Në botën e individëve të burgosur, disa kanë ngjallur frikë në zemrat e shumë njerëzve. Në eksplorimin e sotëm, ne do të shqyrtojmë jetën e disa prej të burgosurve më të frikshëm në botë, duke ofruar një vështrim të shkurtër në krimet e tyre, motivimet dhe mjediset që u kanë dhënë formë. Bëhuni gati sepse do t'ju çojmë në një udhëtim në qoshet më të errëta të psikikës njerëzore, që do t'ju lënë pa fjalë. Edmund Kemper. I lindur më 18 dhjetor 1948 në Burbank, Kaliforni, Edmund Kemper shfaqi sjellje thellësisht shqetësuese që në vitet e tij të hershme. Nëna e tij, Clarnell Elizabeth Kemper, ishte një alkolike me çrregullime të mundshme të personalitetit dhe ajo krijoi një mjedis të paqëndrueshëm për Kemper. Ajo e nënçmonte babain e Kemper, një veteran i luftës së dytë botërore, për profesionin e tij modest si elektricist. Sjellja e çrregullt e Clarnell u shtri edhe tek djali i saj. Ajo refuzonte ta përqafonte nga frika se mund ta kthente atë në homoseksual. Në këtë mjedis të turbullt, fantazitë e ligat të Kemper filluan të marrin formë. Ai filloi të pres kokat kukullave të motrës së tij, duke shfaqur një emocion shqetësues nga akti. Kemper shkoi edhe më tej, duke detyruar motrat e tij të luanin lojra me kob, si karriket elektrike dhe dhoma e gazit. Në moshën e butë 10 vjeçare, prirjet e tij të errta u përshkallëzuan në dhunë, kur ai vrau macet e familjes pas largimit të babait të tij në vitin 1957. Ai madje varrosi të gjallë një mace dhe më vonë ja preu kokën, duke paralajmëruar tmerrët që do të vinin. Me largimin e babait, nëna e Kemper e ktheu agresionin ndaj djalit të saj adoleshent. Ajo e dëboi atë në bodrum, duke pretenduar se ai mund të dëmtonte motrat. Abuzimi verbal që ai duroi vetëm shtoi karburant në tendencat e tij të liga, thyerjet e pamëshirshme të nënës, duke përfshirë besimin se asnjë grua nuk do ta donte kurrë, e përndoqën Kemperin. Në moshën 14 vjeçare, Kemper arriti pikën e tij të thyerjes dhe u largua nga shtëpia e nënës për të jetuar me baban e tij. Megjithatë, babai i tij ishte rimartuar, duke lënë Kemperin në kujdesin e gjyshërve të tij, ku udhëtimi i tij do të merrte një kthesë të keqe. Viktimat e para të serisë së Edmund Kemper nuk ishin as kusht tjetër veç se gjyshrit e tij. Jeta me gjyshrit rezultoi po aq e trazuar sa shtëpitë e tij të mëparshme. Kemper më vonë përshkroi gjyshin e tij si pleqëror dhe akuzoi gjyshin e tij se vazhdimisht e mashtronte atë. Përleshjet e tyre të shpeshta vetëm sa e ushqyen zemërimin e Kemper. Ai u ndjesi si burgosur dhe si një bombë me sahat më 27 gusht 1964, gjatë një tjetër debati shpërthyes me gjyshen e tij. 15 vjeçari i turbuar e qelloi me armë zjarri në kokë me armën e gjyshit. Kur gjyshi i tij u afrua shtëpisë, Kemper e qelloi dhe atë. Të dy gjyshrit ranë viktime e zemërimit të tij. Kemper shpjegoi se ai vrau gjyshen e tij sepse thjesht donte të përjetonte se si ishte ta vrasësh atë. Ai vrau gjyshin e tij për ta penguar atë të zbulonte fatin e gruas së tij. Pas aktit të tmerrshëm, ai rrëfeu para nënës së tij dhe më pas u institucionalizua në një sinë të çmendurve kriminal të spitalit shtetëror Atascadero. Mjekët e diagnostikuan me skizofreni paranojake dhe njohën koeficientin e tij jashtëzakonisht të lartë të inteligjencës. Çuditërisht, pavarësisht krimeve, Kemper u lirua në ditëlindjen e tij të 21 në vitin 1969. Ai u kthye përsëri me nënën, e cila punonte në Universitetin e Kalifornisë në Santa Cruz. Me lirinë e tij të re, Kemper fillimisht u përpoq të bënte një jetë normale. Megjithatë, dëshira për të vrarë mbeti në sipërfaqe. Pasi u refuzua për një punë si ushtarak shtetëror për shkak të shtatit imponues, ai gjeti punë në departamentin e transportit. Ndërsa ngiste nëpër Kaliforni, ai vuri re shumë gra gjatë rrugës dhe filloi t'u jepte atyre udhëtime. Fillimisht, ai pretendoi se ishte një përpjekje për të bërë miq, por Kemper nuk mundi të shtypte dëshirat e tij vrastare. Ai rrëfeu se njëra anë e tij thotë: "Wow, një vajzë tërheqëse. Do doja të flisja me të, ta takoja." Ana tjetër e imja thotë: "Pyes veten se si do dukej koka e saj në një shkop." Në vitin 1972, ai u nënshtrua impulseve të tij të errta. Më 7 maj, ai mori dy studente, Marianne Peshe dhe Anita Lukesa, me qëllim për dhunimin e tyre. Ato e pushtoi paniku, dhe ai goditi me thikë dhe i mbyti për vdekje vajzat e reja. Më pas i përdhunoi në mënyrë groteske trupat e tyre të pajet, i coptoi dhe i hodhi mbetjet. Viktimat e tij u fshehën në një porrosk të largët pranë maleve Loma Prieta. Seria e Kemper vazhdoi me çdo vrasje që ishte më e pacipse fundit. Ai madje u miqësua me oficerët e policisë lokale në një lokal të quajtur Dhoma e Juris, duke shijuar afërsinë e tyre teksa ata përpiqeshin të gjenin se kush qëndronte pas viktimave. Në vitin 1973, ai u kthye me nënën, por kjo vetëm u shqeu prirjet e tij vrasëse. Ai vrau tre studentë të tjerë që mori pranë kampusit lokal. Gjithçka arriti kulmin më 20 prill 1973, kur Kemper goditi nënën e tij për vdekje me një çekiç, ndërsa ajo flinte.
Më pas ai ja preu kokën dhe u angazhua në akte të papërshkrueshme me kokën e saj të prerë, madje duke përdorur atë si një tabelë të improvisuar shigjetash. Në një gest përfundimtar, ai i preu gjuhën dhe laringun e saj dhe u përpoq të hidhte ato në depun e plerave, duke pasqyruar abuzimin e saj verbal të pamëshirshëm gjatë viteve. Për të mbuluar gjurmët e tij, Kemper ftoi shoqen më të mirë të nënës, Sally Hallett, në shtëpi, duke pikturuar një histori të ndërlikuar rreth një pushimi. Ai vrau Hallett dhe vodhi makinën e saj përpara se të ikte në Colorado, duke pritur që lajmet për vrasjen e dyshimt të bëheshin tituj. Kur kjo nuk ndodhi, ai thirri policin nga një kabinë telefonike dhe pranoi krimet e tij të tmerrshme. Fillimisht policia nuk mund ta kuptonte se si Big Ed mund të ishte një vrasës, dhe pse ai ndaloi së vrarje dhe u dorëzua tek autoritetet. Kemper pranoi se vrasjet nuk po i shërbenin më asnjë qëllimi fizik, real apo emocional. Ishte thjesht një humbje kohe. Emocionalisht nuk mund ta përballoja më gjatë me lodhjen dhe ndjenjën e kotësisë. Ai zgjodhi të jepte fund tmerreve që kishte lëshuar mbi botën. Kemper u arrestua dhe përfundimisht u dënua për 8 akuza të vrasjes së shkallës së parë. Ai tentoi të vetvritej 2 herë dhe kërkoi dënimin me vdekje, por në vend të kësaj, ai mori 7 dënime të përjetshme të njëpasnjëshme. Sot, 74-vjeçari Eddie Kemper banon në institucionin mjekësor të Kalifornisë. Liam Dean. Në një sulm zemërimi dhe zhgënjimi, Dean kreu një akt të urryer dhune kundër vajzës së tij dytitore Luna në vitin 2017. Në atë natë fatale, nëna e Lunas, Karen Bise, ja besoi vajzën e saj të porsalindur kujdesit të Liam Dean, ndërsa ajo kërkonte një moment pushimi një kat më lart. Ajo nuk e dinte se ky vendim do të çonte në një makth të paimagjinueshëm. Të qarat e Lunas e shtyn Liam Dean të humbiste kontrollin dhe u zemërua aq shumë sa lëndoi vajzën e tij të pambrojtur, duke shkaktuar lëndime të tmerrshme në trupin, trurin dhe fytyrën e saj të vogël. Pas sulmit, Luna ishte në gjendje të keqe. Mjekët ndihmës erdhën për të ndihmuar, por fytyra e Lunas shfaqte shenja të qarta të lëndimit, e ejtur dhe mavijosur. Mirisht, lëndimet e Lunas ishin aq të rënda sa ajo nuk mbijetoi. Ajo ndroi jetë në spital vetëm 5 ditë pasi lindi. Kjo ishte zemërthyese për familjen dhe gjithë komunitetin. Liam Dean pranoi se e bëri këtë kur u përball me prova të forta, kështu që nuk kishte nevojë për një gjyq. Por edhe pse rrëfeu se e kishte lënduar Lunën, kjo nuk e lehtësoi as pak dhimbjen familjes. Rrëfimi i tij tregoi se ai e kishte goditur me grusht, duke shtrydhur vajzën e tij të vogël, duke tradhtuar detyrën e tij si baba për ta mbrojtur dhe kujdesur për të. Në gjykatë, nëna e guximshme e Lunas foli për ndikimin e tmerrshëm të tragjedisë. Ajo ndau trashtimin e papërshkrueshëm kur pa vajzën e saj të dashur në rrezik vdekje. Ai moment i ngulitur në kujtesën e saj ishte një kujtim i fuqishëm i thellësisë së humbjes së saj dhe dhimbjes që do të mbante me vete për pjesën tjetër të jetës së saj. Dean ju dha një dënim i përjetshëm me një minimum prej 10 vitesh burg. Megjithatë, vetëm një muaj pasi u fut në burg për vrasjen e vajzës së vogël, historia e Dean mori një kthesë të tmerrshme. Njerëzit u tronditën kur zbuluan se Dean ishte vrarë në burg. Një burgosur tjetër, John Westland, dyshohet se sulmoi atë, ndërsa ai nuk mund të mbrohej. Westland besonte se Dean ishte një dhunues seksual, por ai gabohej, pasi krimi i Dean ishte edhe më i tmerrshëm. Ai kishte vrarë vajzën e tij të pafajshme të porsalindur. Gjatë gjykimit, Westland pranoi se vrau Deanin, duke pretenduar se e bëri atë sepse mendonte se Dean ishte një dhunues seksual. Por gjykatësi nuk u pajtua duke theksuar se Dean kishte pranuar se kishte vrarë vajzën e tij dhe se po përballej me pasojat e atij akti të tmerrshëm. Gjykatësi tha se ishte paqartë pse Westland e kishte vrarë Deanin. Mund kishte qenë për t'u ndjerë më mirë me veten ose për t'u bërë përshtypje të tjerëve në burg, ose ndoshta dikush tjetër i tha atij ta bënte këtë. Oficerët e burgut gjetën trupin e pajet të Deanit në qelinë e tij, duke sikur ishte mbytur dhe kishte shenja se ishte sulmuar shumë brutalisht. Gjatë gjykimit, Westland tha se ai nuk e lëndoi Dean. Në vend të kësaj, ai pretendoi se Dean po ngacmohej dhe kërcënohej nga të burgosur të tjerë. Në fund, pavarësisht nga rrethana që çuan, Liam Dean ishte përgjegjës për vdekjen tragjike të vajzës, e cila mbetet një kujtesë dhimbshme e pasojave të paimagjinueshme që mund të rrjedhin nga një moment zemërimi dhe mizorie.